Bizneset, kryesisht ato të lidhura me turizmin, po marrin pak frymë si pasojë finale së ligës së konferencës. Këto ditë ka pasur rritje të kërkesës, por kryesisht kanë qenë holandezët, të cilët ka pasur blerje domethënë më shumë pas dite, dhe ka qenë pjesa e cigareve. E themi dhe ne këtë njëtën gjë, sepse në këto 14 vjetë që neve kemi si aktivitet në këtë fush, mund të themi që spunti ishte me qënë se Tirana është pasi krye qyteti i të rinjve këtë vit, ky realisht është një bum në pjesën e turizmit. Suvenirët, kryesisht ato me simbolet e dy skuadrave finaliste Roma dhe Feyenoord, janë edhe më të kërkuarat. Ne kemi bërë varse Chelsea të personalizuara për Romën edhe për skuadrën holandeze dhe janë gjatë gjithë kohës në tërheqje e sipër. Në raport me periudhën e para ardhjes së kryet turizme, nuk e di kjo xhiro ditore me sa mund të jetë rritur paga shumë. Gati 20% po. Më të interesuar janë italianët, duke qenë se edhe ardhja italiane këtë kulturë aty është më e këndshme, pa të çdo ofë ndoja spa ko holandeze, të thuash. Por ndeshja që do të luhet në stadiumin Air Albania nuk ka qenë dhe aq pozitive për disa sipërmarrje të tjera. Këto na kanë anulluar oraret sepse për kufizimin e lëvizjes makinave na kanë dhënë edhe anullimet e orareve, po këto 2-3 ditët më tepër jo se. Ndonse në shifrat të përafërta zinxhiri i bizneseve të lidhura me ardhjen e tifozëve dhe turistëve për llogaritë të ketë pasur xhiro që kapi nivelet e qindra mijëra eurove.